Muzeu i Arsimit prej të parë me rastin e 7 marsit do të ekspozoj dëftesa shkollore që datojnë që nga çela e shkollës së parë Shipe në 7 mars të 1887 dhe më pas me dëftesa të lëshuara në institucionet të tjera shkollore. Këtë vit kemi menduar që të organizojmë një ekspozit me koleksionistë përsa e përket disa dëftesave të shkollave që janë kanë funksionuar në Korçë, pra prej fillimeve, duke filluar nga gjimnazi grek i Korçës, duke vazhduar me shkollën, me gjimnazin turk, me shkollën rumune të Korçës, më pas me mësojnëtorën e parë Shipe dhe me shkollat e tjera Shipe që kanë vazhduar të jenë në qytet, prezente, deri në fund të vitit 1924. Pra është një kolane përgjithshme e këtyre dëftesave që janë përdorur nga shkollat e Korçës, janë lëshuar nga shkollat e Korçës në periudha të ndryshme. Njëkohësisht pjesë e kësaj ekspozite do jenë edhe diploma apo dhe dëftesa të disa prej personaliteteve të shquara të rilindjes kombëtare shqiptare, të cilat normalisht e ekspozojnë për herë të parë dhe që kanë kuriozitetin e tyre për sa i përket dizenjës të ndërtimit të imazhit të këtyre dëftesave. Janë dokumente shkollore që janë pajisur në zënës të ndryshëm të qytetit, por si thash edhe personalitete të rilindjes kombëtare shqiptare, do ketë fotografi dhe imazhe të shkollave dhe të nxënësve që kanë marrë këto diploma dhe këto dëftesa, pra të shkollave të zonës të Korçës. Kështu që ky është një material i cili besoj se do të jetë interesant për gjithë vizitorët që presim të vinë në ditën e nesërme, por që në fakt kanë filluar me shumicë që të vinë që në ditën e sotme. Pra vëmendja e njerëzve ndaj mësojtorës të parë Shipe është e madhe, kurioziteti, njëkohësisht dhe dëshira për të prekur ambientet ku është hapur shkolla e parë Shipe. Dhe kjo na bën që të ndihemi të krenar në një farë mënyre, por dhe njëkohësisht të motivuar për të sjellë akoma të tjera gjëra interesante dhe të reja më shumë në lidhje me historikun e shkollave të para Shipe, me historikun e shkollave të tjera Shipe pas atyre shkollave të para, pra për të qenë gjithnjë prezent me materiale të freskëta në njerëzit dhe në vizitorët e ndryshëm si tuaj si vendas, që janë pjesë e mësojtores të parë Shipe në pothuajse gjithë vitin. Materialet e mbledhura ndër vite nga koleksionistët korçar do të qëndrojnë të hapura për publikun e gjerë për disa ditë me radhë, me rastin e 132 vjetorit të çeljes së shkollës së parë Shipe.